këto qeli në burgun e Gjilanit do të mbushen, por jo me të bërgosur nga Kosova, por nga Danimarka. Kështu janë dakorduar qeveria e Kosovës dhe ajo e Danimarkës të hënën, derisa Kosova do të përfitoj 210 milion euro në 10 vitet e ardhshme. Ndërka shtë dënuari danes si pasujdis nuk do t'jenë të rezikshmërisë së lartë. Me gjithat, askush nga zyrtarët e kësaj qendre nuk ka pranuar të flasë për Albanian Post, por që ekipi nuk është lejuar as të gjiroj brenda këti burgu. Të hënën e 20 vjetorit, Ministri a Drejtësis Albulena Agjiu gjatë një konference për media, ka thënë se në burgun e Gjilani do të vendosën 300 persona. Ajo po ashtu është shprehur e lumtur që institucionet korrektuese janë vlerësuar nga Danimarka. Administrimi i mirë institucioneve korrektuese, avancimi i respektimit të drejtave për personat e privuar nga liria dhe kapacitetet e mjaftueshme akomoduese të institucioneve korrektuese janë vlerësuar edhe nga raporte kredibile ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Nga dishmëria e mbretërisë së Danimarkës për t'ia besuar Kosovës transferin e dënuarve, dëshmon për parimin që vendi ynë ka bërë në respektimin e të drejtave të njeriut dhe për kushtimin ton për të quar më tej reformat në sundimin e ligjit, sikurse edhe ngritjen e marrëdhënieve tona në një nivel shumë të lartë. Ndërsa homologu i Agjiut nga Danimarka, Nick Hakerup, e ka falenderuar Kosovën për dhënien me qira të qelive ku do të vendosen të bërgosur nga ky shtet. A i theksoj se kanë kontaktuar disa vende që i kanë kërkuar ndim për këtë problem, por që Kosova ka qenë vendi i parë që ka reaguar pozitivisht. Është vizita e parë në Kosovë, me zi pres të vazhdojmë bashkëpunimin. Sa po në nshkruam një letë që e shojmë ngurë themel për marveshje të ardhshme. Kjo marveshje do të zgjidh problemin me burgjet në Danimarkë. Të burgosurit që do t'i shërbejnë dënimet janë nga Danimarka, dhe tashmë kemi diskutuar që të të transferohen në Kosovë. Ne jemi në një pikë ku ka shumë punë për të bërë, që do të mbuloj shumë fusha. Ndryshe, këtë martë, Ministri a Drejtësis Albulena Agjiu dhe Ministri i Drejtësis nga Mbretëria e Danimarkës Nick Hakerup vizituan institucionin korrektues në Gjilan. Si pas njoftimit të MD-s, në këtë vizit ata u njoftuan me gjendjen e përgjithshme të infrastrukturës të institucionit dhe shërbimet që ofrohen aty. Kjo vizit vjen pas në shkrimit të dy letër qëllimeve, njëri për vënien në shfrytëzim të një institucioni korrektues, si dhe tjetri për investime në energjinë e ripërtërishme dhe për bashkëpunim politikë.